Pas përfundimit të sfidës e Conference League, Valur Vllaznia duke se janë prodhuar incidente, për këtë ka reaguar i pari klubi islandez, kundër të tjerë në reagim thuhet. Klubi Valur dënon sjelljen pas përfundimit të ndeshjes dhe thekson se çështja është raportuar në UEFA, teksa prit një përgjigje. Fokus i skuadrës është tek loja 2 që do zhvillohet në Shqipëri me datë 18 korrik dhe do fitojmë atë lojë dhe do kalojmë në raundin tjetër. Disa orë më vonë ka reaguar dhe klubi Shkodran. Në deklaratë thuhet se klubi Futboll Vllaznia, presidenti Alban Xhaferi dhe gjithë drejtuesit e tjerë distancohen nga çdo shfaqje antisportive e prodhuar në shkallët e stadiumit Reykjavik në Island, duke dënuar me forcë çdo veprim që cënon integritetin e garës. Në asnjë rast nuk mund të marrim përgjegjësi për sjelljet individuale që cënojnë rregullat e UEFA-s të çdo tifozit pranishëm në stadium, për të cilat organizatorët e kësaj ndeshje, klubi pritës, duhet të kishte marrë të gjitha masat për zhvillimin normal të një ndeshje futbolli. Megjithatë, ekipet e Vllaznisë nuk i është dhënë asnjë bilet për mbështetjet e saj, të cilat kanë qenë aksesueshme vetëm online. Drejtuesi i Vllaznisë distancohet në mënyrë të hapur dhe qartë nga ngjarjet e tilla që nuk kanë lidhje me futbollin dhe po bashkëpunojnë ngushtësisht me organet përgjegjëse në UEFA për të kontribuar në hetimin objektiv të këtyre shfaqjeve që dëmtojnë imazhin e futbollit. KF Vllaznia, ashtu si një gjithë ndeshje ndërkombëtare të organizuara, garanton sigurinë e plot në ndeshjen e kthimit në Shkodër, duke krijuar të gjitha kushtet nevojshme për fair play në fushë dhe në shkallët e stadiumit Loroboriqi. Kujtojmë se sfida e kthimit do të luhet edhe në orën 18:00 në stadiumin Loroboriqi, teksa ndeshja e parë mbyllet në barazim 2-2.